Mirëmëngjesi, jemi rikthyer në kuzhinë dhe jemi gati për të gatuar sot mandarina ton brule. Mirëmëngjes Florenca. Mirëmëngjes Fabi, si jeti? Mirë, po ti si je sot? Mirë, mirë jam. Sot u kënaqa me të ftuarit tuaj, ishin të mrekullueshëm. Faleminderit shumë. Mirëmëngjes të gjithëve. Na ke ardhur sot me një recetë që nuk e kishim të dëgjuar dhe të parë. Po, mandarina brule. E kishim brule, me shumë po. Dilem. Krem brule, po, se jemi mësuar edhe me kremin katalania. Po, katalania. Që është... Që mështori jonë shqiptar, po, që kemi më dosi në mërë tjetër. Që mështori jonë shqiptar. Por që unë sot e kam sjedhë në një formë të re, është shumë interesante, edhe pse jo, është me një shije ndryshe. Interesant. Sepse në vënd të qumshit, që ka kremi brule, që zakonisht e përdorin shumë spanjollët, anglezët dhe francezët, unë do të bëjmë me mandarin. Me mandarin edhe me pana. Me pana, po, dhe ke zgjedhur një formë servirje po kaq të veçantë, po. Është vetë mandarina. Po, vetë mandarina, dhe ku ka më mirë se mandarina. Dona digje sheqeri, Florenca shiko sheqeri, ndërkoj që unë rreshtoj përbërësit për recetën tonë të sotme. Për mandarina tona brule, dona duhen 8 kokra mandarina, ne këtu kemi më pak, por për juve mund të përdorni 8. Një pako krem vanilje, 200 gram pana, 200 ml lëng mandarine, 100 gram sheqer dhe vanilje. Ndërsa për dekorin, do të përdorim sheqer të djegur. Sepse, në fakt, këj krem brule, e do atë djegjen e sheqerit, do me thënë, në si përfaqe me atë mjetin që djeg me gaz. Po, po ne kemi përdorur këtë metodën. Po ne përdorim këtë metodën me sheqer të djegur. Në fakt, doja të thoja, po Florenca, që janë 8 mandarina, sepse kemi dhe... Dhe mandarina dekori. Po, dekori. Po, më bëri përshtypje që kremi jonë brule, mandarinave tona, nuk ka ves. Jo. Valë të lidhjen e bën pana? Jo. Këtë lidhjen e bën kremi i budingut. I budingut, pra, kemi kremi budingu, vanilje. Atere, fillojmë të bëjmë kremin, hedhim lëngun e mandarinave, hedhim panën, të marrë pak atë telin, telin. Telin do të gjenë, telinja ku është telinja, ku është telin? Të lumë të Fabi. Të hedhim telin. Ti përzi, ma lërgo pak Fabi të rris pak edhe temperaturën. Në ko për sheqerin ne kemi 0 sheqer kaft, por lejohet, guzhina gjithmonë është pa parashikuar. Për sheqerin e digur, për sheqerin sipër. Kam zgjedhur sheqerin kafën. Nuk kam një specifik, për shembull, që mos të zgjedhim sheqerin e bardhë, por kafën. Edhe dhe budingun, për ta marrë dhe këtë masën. Jam i shorë nëse. Po, ma jep. Me lugën tënde të preferuar. Po, edhe të gjithëve, së është vetëm luga ime, se të gjithë. Sigur, i mbledh gjitha kjo. Po, pra, këtu, në rekë të lutem. Edhe kjo nuk në duhet të më. Po. Tani thjesht do të bëjmë kremin, të na lidhet kremi. Do përzien, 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 përzien. Deri sa të lidhet, unë e rrita temperaturën në maksimum që të arrim të realizojmë kremin. Ndërkohë, ne to do t'i vendosim në frigorifer. Me gjithë kur të bëjmë bushje. Kur të bëjmë bushje, pa tjetër. Sa e kanë të nevojshme kohën? Po 30 minuta, 40 minuta të rrim në frigorifer, deri sa të ftohen. Por para prakish, ne do t'i lëmë jashtë njerë që të ftohen brënda në lëkur të mandarinës dhe pastaj, kur ta shikojmë që janë ftohur, i fusim frigorifer për të konsumuar sa më të freskët dhe sa më të mirë, ose luan ndonjë rol. Luan jo, nuk. Thjesht për freski. Por sheqer nuk është ka shumë. Jo, 100 gram sheqer, sepse është një krem brule që nuk është aq i ëmbël sa ai që bëhet me qumësh edhe me vezë. Kështu që pjesa më e bukur, po, pjesa më e bukur është kur kërceta ishi qeri si për me loka, është pjesa më fantastike. Mua më pëlqen shumë ai mjeti, sepse i jepe një pamje shumë bukur edhe kur bëjmë ato kremrat me të panës ose me shkumveze. Në shpiti e përdor? Jo, nuk e përdor, se nuk e kam. Nuk e kam. Nuk e kam. Bëjmë fikrit a blejmë. Ja, sa po më thollin në mëndje duratën që do të bëj për Krishtlindja. Shikon, mbaj mëndë, në zhje gjeta. Do të të bëj atë mjetin që djekë sheqerin, po ju të nga djekësht neve. Jo, juve, moj, po pse? Të më bësh duratë i mua dhe unë të djekë?
Ja, ja, as pak. Po çartua me pyetje janë këto. Fabi, nuk janë pyetje këto zemër. Nuk janë pyetje. Kjo s'ishte pyetje. Ose çart, çfarë ishte? Do ma vlerësosh si dhuratë të paktën? Po patjetër. Patjetër. Është diçka që ti e do. Po, që e dua. Sepse e kemi thënë dhe ta them unë se diti që un kam i nat njerëzit që bëjnë dhurata gjëra që që si duan, që sidomos kur e din që ti nuk e do. Un po të pyes publikisht, Lorenca, e do atë mjetin që djeg sheqerin? E dua. Do ta bëj. Ashtu si dhe ty. Ma kumke, nuk do t'iki. Jo, po ai tha që vitin tjetër do martohesh ja shtetit ai. Ka dhënë frika? Po ti ke thënë mua që kudo të martohem, do të marr ty me vete. Ç'të bëjmë, e ka efektin ky kremi brule që duhet bëjmë dhe muhabeta. Po, pra po. Në kohë që ti përzije, ne i kujtojmë dhe njëherë përbërësit që përdorim për kremin ton e të mandarinave brule. Mandarin brule. Po, ja, ky filloi të lidhet. Shumë mirë, ne përdorim 8 kokra mandarina, 1 pako krem vanilje, 200 gram pana, 200 ml lëng mandarine, 100 gram sheqer dhe vanilje. Ndërkohë për dekorin do përdorim sheqer të djegur. Duke si lokum. Po, speciale, speciale. Si lokum. Speciale. Do t'i mbushim. Po, do t'i mbushim, ja. Sa ti dalin që kjo nxehtësia e tepërt, Fabi? Lorenca, do më lësh pa krem mua në fund të të nxehrës. Të jo se do na bjerë shpia man, se po na vde mytë shiu. Se kështu thot? Po, kur kruan të nxehrën, bje shi. Po. E ka dhe në gjithë java tjetër shi, jemi të justifikuar. Po, nuk e ke fajn ti. Jo. Ja, ta largojmë dhe këtë. Të marrë një lukë. Ja, të ndimoj me lukën. Dhe ti tregojmë anvisave se si do të bëhen. Ja, marri mandarinat, të cilat i kemi hequr komplet ulin brënda, me kujdes mos i prishim formën. I kemi pastuar nga jashtë. Edhe i kemi bërë si një gotë. Si një gotë, dhe fillojmë bushjen me kremin. Me kremin, shikoni sa i mirë që është bërë kremi. Këtë kremi mund t'a konsumoni dhe këshua, pa e hedhur në mandarinë. Si që dhe konsumoni unë në fundë në gjertë. Aha. Basë s'do na dali për të mbushur të gjitha. Ja, po, do t'a mbushim, një, dy, tre do t'i mbushim plot njerë, se na duhet që t'na duket bukur ajo pjesa e sheqerit të djegur. Po. Ja, shiko sa i bukur? Sa i bukur. Mashalla, Florenca. Mashalla, mashalla. Marim këtë tjetërën. Do mbushim aj sa të nadali kremi. Po i numëroti? Ha? Tha se po numëroje sa do mbushi kjo. Po të ndimoj dhe unë. Gjitha dhe unë një lukë. Mere dhe ti hamra. Një lëgë. Hajde, të dyja, Fabi. Shumë mirë. Dhe mund të flasim një kushë mbushin. Shiko, jo, e di qarë doja të thoja, Fabi, për shëmbull, tani duke logaritur këtë, mundet juve të dashur anvisa, këtë mandarinë mund të aprisni pak më të cekët, për t'i mbushur më pak. Ose mund të bëjnë dhe më shumë krem. Ndërko recetën tonë, një mund të angishti në faqin zyrtare të abcnews.al, si dhe në kanalin zyrtare në YouTube në abcnews. Do shikon një hap pas hapje të gjithë proceset që ne ndjekim në gatimet tona, sot në kremin në mandarina tona brule. Mandarina brule. Përinta të lumë shënduar, të vinë një arome pa parë. Dëshimi nesër. Pa tjetër. Ditë të mbarë, mirëpafshim.